Në 24 orët e fundit në Macedoninë e Veriut janë registrua 72 raste të reja me koronavirus, informoi i sot Ministri Shëndëtsis Venko Filipqe. Nga rastet të reja në Shkup janë registruar 14, Kumanov 21, Shtip 21, Prilep 9, Tetov 12, Struk 1, Veles 1, Manastir 2, Gostivar 1, Radovish 1, Krushev 2 dhe Koçani 7 raste. Me këtë numri i përgjithshëm i të infektuarve është rritur në 555 persona. Filip që njoftoi se në klinikën për sëmundje infektive në Shkup, disa orë pas pranimit në spital ka humbur jetën 63 vjeqari nga Lavanishti i Strugës me fotografi të rëndë klinike. Nga kjo klinik me dy testime negative, sot janë larguar tre pacientë. Në klinikën infektive në këtë moment janë hospitalizuar 74 pacientë, 15 janë me form të rënd të manifestimit të sëmundjes, ndërsa të tjerat me mesatarisht të rënd dhe janë në gjendje të mirë të përgjithshme. Rast... Duke patur parasuj faktin se rritet trendit të sëmurve, edhe për kundër asaj që 80% të sëmurve kalojnë me pasqyrë të lejtë shëndetsore, një pjesë e mirë edhe si pas informatave nga publikimet dalin asimptomatik. Me gjithatë, ka pacient që kanë nevoj për hospitalizim dhe trajtim adekuat në institucione shëndetsore. Në këtë drejtim, në mbledet intenzive edhe sot është diskutuar dhe kemi filuar të implementojmë strategji për aktivizimin e kapaciteteve të tjera. Në këtë aspekt, në klinikën e sëmundjeve infektive, edhe pse ka krevat të lirë, në funksion do të vendoset edhe spitali mobil, që është instaluar krejtësisht, mungon vetëm lidhja e thatë me objektin. Duke e parë se kemi në vazhdimësi rritje të numrit të të prekurve me koronavirus, është të dukshme dhe këtë e kemi konstatuar në takim me Komisionin për sëmundjen mundjen gjitëse se jemi duke hyrë në fazën e dytë, tha Ministri Venko Filipqe. A i paralemroj se të të ketë dhe një takim me Komisionin për sëmundjen mundjen gjitëse, ndërsa është të mundur që të përforcohen masat të restriktive për të parandaluar shtrirjen e virusit. Numri të sëmurve në ditët në vazhdim do të rritet, ende mbetet parashikimi që kulmi të arri në fund të këti muaj, ndërsa numri pacientëve të prej kur të arri 2.000 pacient, edhe pse shumë faktor ndikojnë në këto parashikime. Apeloj tek të qytetarët që t'i respektojnë rekomandimet dhe kontakte të jenë në minimum dhe qytetarët të mbrojnë nga gjdo lë vize dhe të qëndrojnë në shtëpi. Lidhur me trajtimin e pacientëve qëndrimi i Ministrisë mbetët i njëtë, Pacientët që kanë pasqyrë të ledë të të shërohen në kushte shtëpjake, ndërsa ata me kushte të rënda dhe të mes shëndetsore në klinikën për së mundje infektive. Prej gje, ta Ministri Filipqe në funksion është të vënë dhe spitalit e të shtatori që ka kapacitet prej 400 shtretërve.